Hotel Fondito në Bahamas, që është pushini ku ka shumë bukë, shumë. Ky është hoteli aty që kena ne. Kështu që këtë hotel është gjerua e James Bondi, ma e di që ka dalë këtu në Bahamas. E që është nive, po ka hotel i shumë luksus edhe shumë shtrej. Që dhe sa ujë pastat dhe tash po shkojmë te uja afër. Tash po pasa postartia është. Që është anije private aty. Që më ditë nëjë pasë anije të në diska.